për dramën Darka e Thërimeve e Teatrit. Faleminderit publikut. Është kënaqësi që nëse vërtet ky festival do jetë rënja e hapjes një teatri këtu në Gosllar, është kënaqësi shumë e madhe që kemi këtë çmim në dorë, i cili në një lloj forme do jetë një nga ato degët e rënjes së hapjes këtij teatri. Ky çmim ka vullë në teatri shqiptar, i cili vazhdimisht ditë bëhet më i mirë. Ky çmim ka vullë në Amernisit, Luranin dhe gjithë stafet me cilën e punuam këtë shfaqje. Ky çmim ju takon vetëm atyre. Zarfi i takon anitër si zëvënishtë. Faleminderit edhe njerë publikut. Shpresojmë që vitin e ardhshëm që jemi në një institucion teatrit në fillim.